Abu Huraira radhiyallahu anhu dhe ai nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka thënë një njeri ka qenë duke ecur nëpër rrugë dhe ka parë deg, domethënë me gjemba, edhe ka thënë do ta largoj këtë gjembë që mos i dëmtoj asnjë musliman. Dhe ka larguat dhe janë fal mëkate. Kjo vepër ka qenë shkak për faljen e gjitha mëkateve të tij. Këtë hadith tregohet mëshira e gjerë e Allahut subhanahu wa taala. Pra njeriu duhet ta mësoj rrugën e shpëtimit dhe rrugën e xhenetit që ta zgjedhë atë dhe të ecën të, dhe duhet ta mësoj rrugën e shkatrimit dhe rrugën e xhehenemit që t'i largohet asaj. Në rrugën e mësimit të këtyre rrugëve ka pengesa. Dalin njerëz me pengesa të lloj-llojshme që sjellin dyshime, edhe njerëz që bëjnë pengesa, domethënë me epshe. Dhe lufta kundër këtyre njerëzve, largimi i këtyre pengesave prej rrugës së muslimanëve, kuptohet se është edhe më e madhe edhe më e rëndësishme dhe më e dobishme për muslimanët. Domethënë nëse ka kaq shumë shpërblim me largu një gur ose një gjemb nga rruga, atëherë me i demasku njerëz të bidatit dhe njerëz të devijimit, padyshim se ka shpërblime edhe shumë më të mëdha. Që mos dëmtohen njerëzit. Dëmtimi prej njerëzve të bidatit është shumë më i madh se dëmtimi prej një gjembi.